Cila është arsyeja kryesore që ju jeni bashkuar sot edhe protestuesve të tjerë? Po mua më ka bë përshtypje dhe kryeministri, harbutllëku që ka ai, një mosmirënjohje kundër Kosovës, dy, dhe hajdutria pa parë, kanë vjedhur shumë, kanë vjedhur shumë, më shumë kanë vjedhur, shumë herë, më shumë kanë vjedhur se kanë punuar. Edhe kështu që kjo është arsyeja që kanë dalë. A keni një thirrje për kryeministrin Rama? Ja, të kish ikur më mirë, më para. Ta kish dorëzuar. E sa ta ditë është që po protestoni? Ditë për ditë vi unë. Rri pakun se jam i smur edhe iki. Edhe nga cili vend vini? Tiranë rri këtu, rri, jam në Mallakastër. Gjatë ditëve të fundit me ardhjen edhe të pjesëmarrësve të diasporës, disa persona kanë kaluar natën përpara godinës së kryeministrisë. Si e shihni ju këtë? Është shumë mirë, më. Për t'ikur Rama, apo jo? Po. Po ja, po, tiki. Tiki, sa më shpejt, kish ikur. Faleminderit.